Analisti amerikan Ivan Stradner thot së fundmi se presidenti serb Aleksandar Vučić po ndjek plotësisht hapat e homologut të tij rus Vladimir Putin në karrierën e tij të hershme politike, kur Perëndimi besonte me naivitet se Putin mund të ishte pro-perëndimor. Siç ka shkruar ajo në rrjetet sociale, në këtë drejtim Vučić ka krijuar një lëvizje të re, gjoja pro-perëndimore, në mënyrë që të pastrojë reputacionin e tij në Perëndim. Vučić po ndjek plotësisht hapat e Putinit në karrierën e tij të hershme politike, kur Perëndimi besonte me naivitet se Putini mund të ishte pro-perëndimor. Gjoja tjetër për Vučićin, ai duhet pastrojë reputacionin e tij në Perëndim dhe ai do të krijojë një lëvizje të re të rreme pro-perëndimore. Ai ka punuar për të për disa muaj dhe disa muaj më parë, pash disa serb të rinj mbres lënës në rrjetet sociale, të cilët mburreshin se i bashkoheshin kësaj lëvizje, shkruan ajo. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.